Ngjarje rëndë në Itali, mjekja vritet në një atentat plagoset bashkëshorti i saj. Një ngjarje rëndë ka ndodhur në Itali ku një mjek është vrarë teksa po futej në një makinë me bashkëshortin e saj, po ashtu mjek në zonën e Reggio Calabria. Mjekja 67 vjeçare Francesca Romeo po hipte në makinë kur dy persona ende të pa identifikuar i kanë zënë prit dhe kanë qelluar. Ajo ka mbetur e vrarë ndërsa bashkëshorti është plagosur. Policia Reggio Calabria ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po punojnë për të zbardhur dinamikën e këtij krimi, ndërkohë që kanë nisur hetimet nga prokuroria e Palmës. Një nga pistat e hetimit është dhe lidhja me krimin e organizuar.